ëndrori? Kam një ëndër, Rozi. Ëndër? Po. Po, të më po thash mua, ke ëndër në syrtar. E, ku e kam ëndër, ku e kam? Në syrtar. Ah. Në keqen. Si e thua zakonisht, Rozi? Syrtar. Nuk kam këtë ëndër. Kjo është një ëndër lehtësisht e realizueshme, Rozi, unë mund të puth sa herë të dua. Po realizoje, urdhë. Jo, jo, dua këtu. Moj. Do të bësh lajm, ë? Do të dalësh nëpër portal, ë? Po nuk e bëj pik. Po ju shohin në televizor. Pikërisht zoti Rama, pikërisht dhe prej jush më ka lindur dhe ëndra zoti Rama. Dua të bëjmë studente. Studente. U bëft kjo. Unë di pse do të bësh studente. Si çfarë tha kryeministri? U bëft kjo realitet. Faleminderit, faleminderit shumë. Po, bëf të realitet, dhe unë dua të bëhem studente, të dashurohem me një shok si shoku fjallë. Moj, që ke këto ëndra? Perverse! Po, pra se si ke! Dhe gjova kryeministri ndjej që fliste bisedonte me studentët e mbanë mëndë, kur u thoshte do muaj më parë kur do flasim dhe studentët bënin si të vështirë. Tani jo vetëm që i shkojnë në motor, po e dëgjojnë, e dëgjojnë, bajnë edhe shënime, edhe i miratojnë çdo fjalë. Sa bukur, sa bukur është Fiori. Ndiqi pak. Çfarë than studentët që stan asgjë? Çfarë than? Ai, i madhi Mesia, ta ndjekim. Mishte na erdhi. Hajde, Gjani Vogel, hajde. Ne po të presim. Unë si jam dhe akord dhe unë hidhe për pjetë, i godasë edhe unë për plasëm edhe unë këshu dhe unë ashtu, është barbari. Po si, ta mirë atë e që za automatik pa mua më dharë vole. Mund mos bjesh dhe akord dhe të vritesh, dhe mund mos bjesh dhe akord dhe të debatosh. Këtë më këshu e bënd t'je zeta, ma mi më punon kombinat dhe ma ti do punon. Unë e majri se punon me mi unë nuk kombinat. Unë e zoja barë dhe unë më punon atje. E zjadë vetë, mund të shkojnë në korik në pushime, bërin dhe në i punë, bërin dhe në i lekë që të vinit, do rini këtu, në mes të vapës. E që vapë dhe jetë të korik, se keni në demë. Sa bukur, sa bukur, është i veçantë. Ja një aq mirë mendje këtij populli, Rozi, sa... Ska nevoj fare, e dija i se qa do taj këj popull. Këj do popull do taj barë, edhe i e barë shë kufjori. Më falë, e kisha... Se kisha mëndja... Përdjete, e kështu e ke përdjete... Një nga që jam vetë pa ngrënë... Doli Andrelini, të qytetarët. A janë plëcuar kërkesat e studentve? Jo, jo, këte e di. Që do? Që do? Këta po u arrua protesta. E tani shoku fjori. Si gjitha jo protest. E gjitha i solidarizim. Po qatë tua shoku fjori. Ne parojm ex-satan. Jo me protestën. Po protestën. Po ha pra. Po që e ke mirë. E ke mirë, ha? Po që e ke mirë. O Andrelin, qëfar thanë qytetarët? Asgjë. Jon të madhe bënë fakt protestat e studentëve ku ata kërkuan plotësimin e disa kërkesave kryesore. Çfarë u bë me këtë protestë? Mosvall u harrua si gjithë të tjerat? Le të pyesim tani se çfarë mendojnë qytetarët lidhur me këtë gjë. U duket si protesta politike. Dhe më thënë u ndanë hyri politika në mes dhe nuk realizoi asnjë gjë. U harrua gjë apo për të harruar jo, diçka po bëhet. Protestat e studentëve janë shumë të drejta. Vete Edi Rama e pranoj që mori një shuplak. Po që po bërë në matë shuplakët? Po në gjë po rreti. Po arrojnë të aji prapë dhe vëzhojsh. Plosuan, sigurisht. Pse se plosuan? Konviktët po bëhen, se nuk bëhen tak faka, bë. Në po avashte. Shteti është edhe i varfër, bë. Po mërë vetër. Këto i duan tak tak, po s'bëhen. Edhe një fiki do bësh në muaj. Po nuk jam e ja zhonuar mirë për këta punë, por me sa po të gjoj lajme, të thonë që kanë dërmarë sa punime në këto dhomat e studentëve. Edhe do të i përfundojmë me gjatë kohës beharit me fjera to gjërat që nga lëmangut. Këto kërësës e tjera nuk e di sa janë zbatuar, sa janë bërë, por unë mendoja që ata të vazhdojnë në grevën e tyre sa të realizosh një gjitha gjërat. Po, nuk vazhdojnë, është punë e tyre. Besoj se s'jam plëcuar, kështu është? Unë them që duhet të punojt, të shikojt, qëfar është për të bërë. Ne kërkesan e mirë sëllin e këshu. Ja pra, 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 ja p
ka mendimin e tyre. Një gjë është e sigurt, deri në korrik. Do ja plotësoj kushtet. Jo, jo, studentët, se kshu i tha edhe kryeministri, doni të vëni protest, e kërkuat vetë, rrini, studioni në mes të korrikut, apo nuk do bëj një vapsi vjetë. Kur ti nxjerrim çadra deri në fund të dhjetorit. Vuani, por të shkojmë pak në Boomflix. A, të shkojmë, të shkojmë. Se ka radhën Moris Rama dhe... Për të na zhveshur. Esi Spahiu. Jo, mua nuk më zhvesh Moris Rama dhe Esi Spahiu, zhveshin politikanët, Rozi. Po, më mirë ta zhveshin nese politikanët, që ku fjojnë. Jo, jo, më mirë politikanët. Në luftën e përgjakshme rrugë më rrugë, kundër një armiku të vendosur e të egur, të armatosur me mjetet më moderne dhe vullneti i hekur të ushtrisë tonë dhe i popullit të Tiranës triumfoi. Gjaku i bijve të popullit tonë që ran në këtë betejë për shërimin e qytetit, shkruajnë nga faqet më të shkëlqyera të luftës sonë nga gënjimtare. Napoleon Bonaparte, sa herë që grindeshin dy vetë, thoshë Shershej la fom, që do thosë se bebi Sherit është fëmra. I ki shumë zët fëmra që mbalin veden për të didura. Edhe unë i kam zët gratë. Kemi një shefe ne, që ne mori shpirtin. Kam porosi nga komandantë yn, që komunisin të largësh sa më par nga fshati. Ndryshe, balis më banë përgjësi për atë që mund ndodhë. Qeta ka rrethuar lagjen. Dhe po nuk u bindet, do të hapë zjarë. Dhe pas kësaj rubrike të shumë pritur nga shumë teleshikues, tani është momenti i një aktori të talentuar, dhe për i ri, po që po korë një sukses të jashtë zakonshëm, është radha e Ari Metani! Mirë e dreqë. Si më tha instruktore mua, e zvetëm drejtë. Këtu ka këthesë, si të ti drejton këtu tani? Dallo, me frim. Po këj idioti që është në basme, tani e gjetit në vim basme, kënga... Freno. Qarke, ta mësëm dhe në makinën apo vetëm ti? Ja mësove mami ti? Si të parkojë në tashi këtu? Sa plëmbush ati? Ka në plëmbë gjysë. Po prit, po prit, prit, prit! Ua, kur i jep dhe kjo deficienti makinës dhe unë e shkreta. O shumë i vogli makinu. Auuu! O, s'ka nërvan, pa me. Që bakoj në Londër makinën? O, zemra më lodhe. Po të lodhe tash i po sjarohemi, Ari. Nuk duroj do të modani në këto të lejtë folmesh. Pse më qëtash më? Qëtash më? Shiko, e bëjmë këshu. Ose ik dhe bëja të që dojë të bëje, ose nisim nga zero, se s'mundem do të më. Si të nisë nga zero, më? U që munda, më? Si ta nisë nga zero, më? Ma thuj, si ta nisë nga zero? Dani, do të alejmë, do të shkosh. Po, nuk e kuptoj, më? Që të nisë nga zero, më? Të tipit. Përshëndetje, unë jam Ari. Përshëndetje, unë jam Rozana. Do kisha netë, po nuk rritë do të se kam dashur. Miru pafshim. Mos fol më, se di kur flet, për shëndetarin të që një afemrore, femzanat, mos fol. Po në lë t'i themi publikut njerë, farim dhe e shumë, unë jam Rozana, unë bëj femzanat, nejse, gjithse si, do t'japim numërit të, mos fol më. Rozana Radi, e jash zakonshme, gjdo natë, me femzanat, me femzanat. Fishkollet tani, si të shtë ka hije, Bravo. Ashtu dhe. Për gjitha to që nuk nga kanë ndjekur, dhe gjitha to që duan të nga ndjekin kur janë në timon, ose kur janë në timonin e ndonjë anija, ose të ndonjë aeroplani, mund të radhjojnë në valjet e radio ora. 96.7 MHz, por mesajë nuk është vetëm për ato, si që të trozi, është edhe për ata. Dhe të gjithë ju që keni një shqetsim, një problem që nuk po e zgjidhni dot, doni të denonconi një fenomen negativ, mjafton të telefononi në numrin e redaksisë e emisionit Boom, Alo, Boom, 069-600-0002. Dhe tani, për momentin, nëse doni, mos të shikoni më shokun Fiori, e zhduk tani me sekonda në publicitet. Pas pak në Boom! Pas pak!